Një, jemi në minutat e fundit, duhet një komen shumë shkurt, po shumë shkurt, ama për Dani Alves, i cili ka shumë probleme këto kohë, për përbalet me akuza, është në gjukat, ndërkohë skuadra e vetë e largohi, i prishi kontratën, a do të fundi karierës për brazilianin? Po, karierën e kam mbyllur me kohë, por që besoj që kjo ngjarje tregon edhe njëherë që është një mbyllje e trisht e karierës. Është një mbyllje e trisht dhe tregon që brazilianët jashtë fushave janë shumë të padisiplinuar. Kështu ka ndodhur më parë me Ronaldinho, me Adrianon, kanë qenë shumë futbollistë të mëdhej që karrierën e tyre kanë prishur vetëm për episode të tilla. Apo Robinho, do të kujtojmë që është dënuar edhe me burg Robinho për dhunimin e një shqiptarje në Itali. Është një ngjarje ngjashme, por që besoj që është edhe konfirmimi i asaj deklaratës që thash më lart, që brazilianët janë problematikë jashtë fushave. Alfred, mendon që e mbyll kështu karrierën Dani Alves? Unë duhet të theksoja që me largim nga Barcelona, Dani Alves që i kishte mbyllur karrierën, atë ndoshta shumë pak kushe dinte që Dani Alves vazhdonte të luante edhe pse në kampionat si ai meksikani, por duhet të shtoj gjithashtu që brazilianët gjithmonë bëjnë lajm edhe jashtë fushave, edhe pse në një mënyrë ndoshta të shëmtuar.